Pas lajme në vikenda jo. Ka pas lajme gjatë krejt javës realisht. Kush më shumë u bo viral? Si zakonisht, personat ose krejt shqiptarët realisht jemi të lidhur shtu direkt ose indirekt me politik, edhe kemi dëshirë që gjithmonë me inkuadru ftyrat ma eminente që i ka vendin, si që është edhe kryeministri Albin Kurti, i cili në një deklarat që ja pa të bërë Hashim Thaçit shumë më moti, atje pul këtu skifter, edhe në sëfyr është pul, ndërsa niftar është skifter, zotri Kurti. Është një virale e bërë nga njëri prej grupeve më të forta, nësoj përket sarkazmës në vendin tonë. Vaktia ndryshe është një vakti që realisht mendova që është montazh, po është vërtet. Hajde. Nuk e di, viralja numër 2 është një vakti shumë interesante, cila atu në qështë vaktis është një fotografi. Të shohim sa prezentohet, ma e tregon një... Edhe pas taj e përshkrujmë, se bune edhe mu shumë kurioze. A është për një mesh? Po, po, nuk është kështu... Se montazhe është një tjetër ato se shtina, kur e posh këta, kjo është të vërtet. Kështë të frikullmet. A po, a? Po, gjithësëse. E kemi zotri Thaçin në një iftar atë botë sa ishin këtu të gjithë. E po, kjo është, bashkë të këshyrim sot, është 19.13. Dita e pare Fitër Bajramit e honë, 2 maj 2022, dhe të të është e këti Ramazani. 06.09 minuta, falet. Po, një vakti shumë interesante, ndërsa edhe në lokalit tonë atashme ka filluar të ndryshoj edhe produktet, alkoholi dhe verat, gjindën bukët dhe kiflet edhe shumë gjëra tjera. Nuk e shisha një herë për të po, ku është probleme. Interesante, po përshtatemi me sezon. Po, edhe me mujnë e Ramazanit, me qenë se në disa lokale Mitrovicë, nuk i di edhe, i ka ndalu dhe shërbimin e alkoholit gjatë në gjithë muajt shajnë Ramazanit. Mitrovicë, në basë të atyre portaleve ose faqeve që përshë atje, gjatë kohës namazit të ravive ose si fyrit ose diqka, dhe më thonë, lirësht më nëshme dalë ti me i marë ketë kotë ka të sheshët dhe të Mitrovicë, mi qutë i shpia, së është asë njëre, shumë interesantë. Kështë e vërtet, është kështë të zakonisht ndodhë, po besoj edhe në qytetet tjera jo vetëm në Mitrovicë. Kemi virale tjetër? Kemi një virale tjetër edhe kjo ofertë për iftar, tekil me hurme dhe jeger me hurme, kanë vërdjen, në Prishtinë kemi dy gotat e mbushura dhe hurmet nuk e di, është bërë virale, por nuk e di diri... Kush e qiti këto? Sështë që ka qenë dhe ma e mira, më shme, s'ka litje. Sështë që ka qa? Ka qenë ma e mira, po s'ka dertë. A i ke provua? Jo. Kilo me hurme, je gerë me hurme. Jo. Qështë që është delë që farë kombinime. Je gerë është i omëll, në shumë të li që ka mirë, se di. Edhe hurma nuk është, që sështë e omëll. Po dhe? E provojmë asë Ramazanit. Një prilli. Dita e gënjeshtra. A kaloj me randë një prilli, kërkushtë më ka rajtë? Për një me a, jo, Shqipja, Shqipja, që shqo njita e ka qëkush. Më ka rajtë kërkush, nuk më ka lëshu kërkush asë një fore, asë te. Greta Koqi, ja ka lëshu fore në anës vetë. Greta Koqi është këngëtarja nga Shqipria. E ndëgjojmë? O ma... Babi, aty është, se s'kam shumë kose të dalë. Babi, aty është? E, q sot në mëngjes ka marrë një qenë, një qenush. Qa? Seriozisht e kë? Po, më seriozisht, për qa. Po, po mjep ke lajmë të mirë për qendim? Po. Ke trunë? Po, për qa e doje? Po, për qa e doje, që mësë t'jallë, mësë të bionë aty? Për qa e doje, se mësë me qenë tjeti, që mësë e duroj do? Po, nuk e ka marrë këshu qenë dvogër si jeni që për qime, moj. Ka marrë pitbull, që s'ka qime. Pitbull! Unë të rrahtë, të pika të rrahtë edhe në keqë akoma. Ka, kështë kjo me pitbull shumë. Shumë e mirë, shumë. E ka marrë tha pitbull. Shumë e mirë kjo. Bravo, Greta, shumë, këmë kesha. Të shtunën e këmë po, këmë kesha. Zëtri Bislivi për thotë që poga nuk është loto. Në smak me nëzirat, të të ndëgjojmë këtë deklarat. Loteris me apogat e ka një farë filozofie, nuk janë... Nuk jënë asë qështje loteris, me hapë smokën e me posë, ona ka dojnë pokë atë. Pa është një farë analizë që i para prinë. Shumë në rënjë.
smog që atë. Umre. A bën regjia? Smogat e ka një farë filozofie, nuk janë asë qështje loteris, me hopë smogën e me posë ona ka dojnë poka atë. Po është një farë analizë që i para prinë. Analizë, i para prinë lotës. Po, edhe në smog që atë, në smog, me qeli një smog të këshyrim. Në liftore qeli një smog, në është ta në ka rritë rruga neve këtu në glanë të këshyrim. Edhe është koha. Sta është më rritë rrugat, po... Për me ongë një smog. E kemi një krasë mes nivellit të gjuhës së zotrit Kurti. Ditën kërë është kur ka dalë prej... Burg. Jo, në fakt, kur ka qenë bërgë, kërkoj falje. Është bërë një shakaj A2-shit edhe B2-shit. B2-shit është ajo nivellit tjetër i gjuhës më i lartë edhe këtu i është deklaruar sërbet në vendin tonë që nuk keni drejt me i mbajt zjedet në vendin tonë të është duheni me votu në Sërbi edhe kjo është pjesa kur deklaruat për një minister të punëve të branshme nëse zgaboj sa ka qenë në burg gjatë vitë në fund në shekullin e 20 është bërë një shaka për si të mos për këtu respekt njërë zakonisht madhë. A ka video? Jo, jam fotografi. Së për kuptaj. A së për kuptaj në eqë? Jo, së për kuptaj. Që tu ka fullë sërbisht. Po ka fullë dëpt. Po e moj e manë. A përden ka fullë që të dëpt. Ashtë virale. Ta është këtu, a përden e ka ndrejtë, sërbishtën e ka bo. A ka fullë sërbisht prapa? Po. A, oke, se kom po. Ka fullë, ka fullë është. Kërkoj falje për ignorancë. Pa problem, pa problem. Pa kryeministrin në nivelin BD, halo. Kemi me të alëshoj nivelin BD, kur shkojnë a kështë. Falimderit bon mirë. Ndryshe, nga këto nivele, sërish presidenti i Sërbis ja bën me dorë fantazmave. E kemi një video. Sërish në një tjetër nivel, a? Edhe veç bën me dorë, kështu i ka posë do promo gjatë zgjedeve, dilke pi frigoriferit, a vedu një dilke një dhe pi frigoriferit. Ku me ditë kush ja ka bo pjarin, a që? Po që ka qenë shumë e forta. Shumë pëse vlokë kështu, që dhaj tjetër është o ngër fore. Këtu knasë këtë. A thu që ka shetë kjo që të shojmë na? Kjo e shetë tardën, ku me ti që a shetë atje. Tardën. Interesanta. I shetë e njëjtë. Presidenti i ri i Sërbisë. I ri i vjetër. I ri ju i vjetër. Kemi di qka tjetër? Edhe një virale nga bota e kemi. Një shako që mundim me bo kërejt gjatë pritjes në semafor. Hajt. Mos në ajep idea. Shumë mirë. Se shqia bënë, qële qële veç pak? E të këvje më shqe ilmin e ere. Kejtë e ojnë furën. Që më pëllqanë që kejtë me marë me sportivitet, së në me sigurisht a bo nërvazë. Me ma bo mu. E mirë. E kështu me radhe, kështu me radhe. Në aske pëse e qelë dritarën, se vinë lypëzat me njerë kapën atë. Kështu që... E vërtet. Ashtë ta, ka dhe semafora që s'ka, se di. Jo, s'ka, vështë unë i kam shokë këta që në lakrishtin shumë të mirë. Shokë i ke bua? Po, po, normalisht. Janë me qëtë komunikacionit ata dhe pa marë për asyush që nësë kemi qëfë mi po në atë gjendje prapë. Po, normal. E kemi një afërsi e kryoj me ta. Falim diri shumë kushtë qëmë. Shemi javën tjetër me virale, nesë me një story të shojë.